Që bim gabim që flasin nga vendi, vazhdojnë dhe po të filloj të flasun e pash dhe herën tjetër, lëshohen, nuk i shkon këti komisioni. As nuk na shkon për rolin dhe për fajsimin që ka gjithse cili. Zoti Gjaferaj. Gjatë gjithë kohës që u folës, unë bajt ashnime. Dëgjova Zotin Bardhi për një sër problematika që ngriti dhe mbi të gjitha për miraqet që mund kishim ne si majorancë. Tha që ne jemi trëmbur shumë se pam planin para prak të hetimit, u trëmbëm edhe më shumë se pam emrat. Ndërko, Zoti Bardhi, duhet ju kujtoj vetëm një gjë fare të thjeshtë. Zoti Rama ka qënë në këtë komision, ose më saktë në këtë salë, në komisione hetimore, që kur ka qënë kryetar bashkije. Dhe ka ardhur ta mbaroj, të lutem mos më ndërhyj. Ka ardhur pa patur nevojë atë që tha Zoti Alibej, që donte të merrte edhe një headline se ka probleme në parti, që do ta marrin forcërisht. Nuk bën lajm ajo, sepse nuk ka ndodhur ndonjëherë. Ndërkohë Zoti Bardhi duhet ju kujtoj një element tjetër ju. Zoti Basha kur nuk ka qenë kur është thirrur për asgjë. Madje është justifikuar me ca raporte që i mbir që është 13 vjeç dhe vinte shumë zor të justifikohej. Njëri kishte probleme të barkut, njëri kishte probleme që ishte sëmur, njëri kishte probleme që raporti... Ja, parimi, kështë parimi, që e li diskutimin parim? Në parim, raportet që Zoti Basha ka përdorur nga mjekët për të justifikuar, për të mos vajtur kur është thirru, janë që sharate edhe për një fëmijë 12 vjeçar. Ndërko, në anën tjetër, sot kuptova se sa ju ka shqetsuar e pun që ka bërë Zoti Naqo. Sepse dukeni, kemi që në orën 10, eksaktësisht, që vazhdojmë e diskutojmë, se cili thot, të lutem të mbaroj, po shiko, prap vazhdo, po më lini pra mua të mbaroj, Zoti Bardhi, edhe njerë, të lutem, më lërë të mbaroj, tash jemi diskutim parim. Të lutem, tani, t'ju them edhe një element. Kjo rregullorja nuk bën asgjë ndryshe përveç se të detajoj dhe të rregulloj mënyrën e funksionimit të këtij komisioni parlamentar. Një pjesë e mirë kolegëve që kam përballë kanë qenë pjesë e komisioneve hetimore. Dhe madje e din problematikat që kemi patur me komisionet hetimore. Zoti Bylykbashi në një moment përmendi dhe një fakt që ne kemi qenë bllokues për komisionet hetimore. Ta mbaroj. Tani 2014-ta, sikur i bijem të kemi qenë ne në majorancë. Jo ju. Dhe ndërkohë kemi pranuar çdo kërkesë për komision hetimor. Ta mbaroj. Lëre gjukat mosër. Un po them kërkesa juaj ne kemi pranuar. Të lutem, shiko, Zoti Bardhi. Unë e di që... Ju lutem, koleg. Ju shqetsoj kur ju them disa gjëra që nuk ju pëlqejnë. Të shprehet për gjithçka. Mua nuk më mungon koha televizive. Dhe s'kam nevojë të përdor këtë foltore për kohën televizive. Shpresoja shumë mos më mungonte edhe ju, po këtu po na tregoni të kundërtën. Po ju them edhe një herë, kjo rregullore në parim ne duhet ta miratojmë. Pastaj nen për nen, hajtë të diskutojmë çfarë duhet ndryshojmë. Po ndërkohë kemi 2 orë këtu, si janë bërë 2 orë plota, se mos them një gjë të pavërtet, 1 orë 25 minuta që vazhdojmë, diskutojmë që ne nuk duam të shkelim ligjin. Ndërkohë pa shkelim, të hidhet në votim zoti kryetar, është ajo çfarë keni detyrë. Ju thatë, unë nuk e hedh sepse ju kjo rregullore. Jo më kryetar, jo, zoti Alibeja, ju duhet ta hidhni dhe më pas, ja shqyqy që kemi zotin Saljan, që her pasere nga sugjeron, se që do bënim ndryshe këtu, po mos e kishim. Lutem, mos zër emrat e kolegve në gojë, se ndryshe do kërkojnë replik. Zoti Alibeja, ju kërkova që gjithë kohës të mbani qetsin në mënyrë të tilë, që kur të flasim, sepse unë dëgjoj shumë mirë, ju na sugjeruat gjithë kohës mos ndërhynim, nuk për ndërhynim mbajt ashnime, për shdo fjalë që morën kolegët. Dhe po ju them, ne hedhim dhe pasaj nisim tek rregullorja dhe diskutojmë atë që ligji përcakton. Në mënyrë të tillë që atë që kemi merak të gjithë, që është fillimi i funksionimit të këtij komisioni, të mos e pengojmë me dëshirën për të marrë kush një lajm këtu e kush një lajm atje, vëmendje që nuk merret nga këtu. Ajo vëmendje merret me kur dalim atje te partitë përkatëse, jo këtu.
Ndërkohë në anën tjetër, do duhet ju falenderoj shumë që atë gjithë kohës na vinin duke se sa dashamirës jeni, se sa lëshime na bëni, se sa të mirësjell jeni, se ç'është ky fat i madh që na ka ardhur në më në fund, që kemi gjetur një njerëz që na drejton që thot për shkak të mirësjelljes time, për shkak të kohës time, për shkak të dashamirës time. Ndërkohë unë besoj që kryetari nuk i bën këto gjëra për shkak të dashamirësisë. Ky është një karakteristik personale që mund ta keni dhe mund ta vlerësoni, po i bën për shkak të ligjit. Dhe në mënyrë të veçantë respektojnë atë ligj duke lënë më njëra pjesën dashamirëse, se pastaj siç u ndodhi dhe më parë do t'ju godasin dhe ata të kahut tjetër. Ndërkohë deri ditë pak nuk kishit vetëm të kahut, sot po ju godasin dhe ata. Do t'ju lutesha pak më shumë tek rregulloria dhe më pak të pjesa dashamirëse. Faleminderit. Faleminderit, zonja Gjulameti.